Inzeti afrikan ka pushtuar vendin, zbuloni kur i kthehet shiu. Masat ajrore të të nxehtit nga Saharaja kanë pushtuar tashmë Ballkanin, duke dhënë impakt edhe në vendin ton e duke sjell temperatura tepër të larta. Ditën e premte dhe të shtunë do të jenë ditët më të nxehta ku temperaturat pritet të shkojnë deri në 40 gradë Celsius në zonën qendrore. Gradualisht, fillimi i javës tjetër do të sjellë ndryshime. Masat ajrore të nxehta do të tërhiqen gradualisht. Do të afrohen masa ajri më të freskëta të paqëndrueshme ku priten dhe rreshje shiu në zonat malore dhe pjesërisht në zonën qendrore. Më tej mendohet të ketë rënje graduale të temperaturave.